Qëre, kur, unë edhe njif nga pak që ashtu që unë kur nuk jemi knasun. Asë një herës jemi knasun. Se? Mos me kohën kresha ka një herë me prej me sakit që birë që shtu. Që ashtu jemi më vla, që ashtu jemi kohën të njetën. O, gjithë kom qef me gjithë me nëzirë matë mirën, matë mirën, matë mirën, matë mirën. Hajde mësë të këshvirë ma përna nëzirë matë mirën që to e kom pregadit një... Kështu, e ki qëtu një letër, me Stef? Ma, përdo me mështimere për vata? Ka dalë me pa një pa dy dorën e kër, ka dalë për e... Kjore, e ki qëtu një letër, në këtë letër e ki disa fjallë. Me këto fjallë, mas pari i ledzëm për publikum, pije para andra u krej, edhe me këto e kryon një prallë, një... Imaginohare, diçka... A, ok, storje? Po, sto... Të lutëm. Të lutëm. Të lutëm, bre, hej. Pije para ndër rrugë, dështem, zhgënjem, hën, natë, humbje, kërkes, qytet, erë, gjepë, dëshirë, trëpë, shpirët, kukë, bashkë, ndoras. Qa po kërsh, me qka të kërsh ma shumë ti? Bështë ndoras edhe bashkë, kënë bashkë. Qa mi anis në e farë story, okej. Kërsh në ditë para ma allës, edhe doshta me pi një pije, po s'kisha pare. E ketë mu doke si handër dhe lakë i varpune se ajo rruga e ma allës tem, i shko në ngrime se kishë ra burë, e njësë nuk më ishin, kërët nuk më ishin mund gjitë naltë, e dështëshin. E ke shgënjemi madhë shumë se ke e hane, e njësë të shkishin në përpunë, ditën e, natën e, tash njësë të dhe fitojnë edhe humin këtë rastë. Kush fitën? Fitojnë kafiqat. Humbin njerës, humbin njerës, o zëtë, o zëtë, humbin njerës të kohë, para me në, të arsa njerë është në kërkes të fatit, këtë farë qyteti, ku vjen njera që bapa. Gjithë nuk kanë pëmë, se tash është burë, e dëshira e ma dhe mundzinë, trëpë, shpirtnesht në shpirt. Shpirtnesht në shpirt. Më ka vëra, pa tibi. Vet me veti. Vim ke ku ka bedoj, se disha e kisha bashka ndarës. Së di. Bravo. Ska e kisha? Jo, mirë, jo, jo. Këta është kisha bedoj me mështimere po vatë, këtu. E pësa, e kisha po shtira? Jo, be pa, e di që shokja, aje i dashërum. Edhe bo ma një freestyle, jenë dy pytjet që sa vjetë jem televizion, ja u ko mas shumë të i noti. Apo guptan, zbohë dhe kësi bohë të reperit, bërë një freestyle, se shumë letë me bohë një freestyle, për me bohë wow, në televizion, adin, kërë je për shamë ndryshë është freestyle, njerë që mirën me freestyle, jenë MC që dalin bojnë battle rhymes, adin, ka dhe të na, jenë shumë të furë, shumë qartë, edhe të na dhe, kena këshyrë, kër i na ndërtu si MC, kena këshyrë, ato është shumë najsë. Cili është ma i miri që ke bashkëpuntorë, që ke bo në i sen, ose ma i keqë, që ta kanë zi jetën, dikosh, përveç MC Kreshës që je me të kështo? Qërë, besë, është, së përdi, ma i miri, ma i keqë, edhe që kja pak... Jo, ma i keqë, ma i leti me bashkëpunu me dikon edhe ma i fështiri. Me të kalëzu drejt, me krejt e këna pas letë gjithmon. O përden se asë një bashkëpunim drejtashtë së përdi ja ka rjedhë. Adin jenë dyqysht në atërshën bashkëpunimet që i bujna. Apo kuptan, ka ndodhë dhe jena pa, për shambull, me ljumin, me ledrin, me veganin, me whatever. Ashtë mështi përmeni krejt se këtë dosta jena, këtë një mëti. Je të e pi një kafe ose je pa për një Qatë kofën e mëngjezit tënë? Ma, whatever. Hajde përshkojna në studio, e bujmë një kongë.